regjia të këndë vështrimeve të ndryshme, por sot të studio fillimisht kanë ardhur Edi Paloka dhe Elker Bushkolaj. Edi, duhet të filloj me ty për parës e tja fjallën Elkerit në raport me mekanizmin e protestës, se ka gjithmonë një lloj kureshtje për mënyrën si shkon, si mblidhet, sa shpirt ka aty, si organizohen të folurat publike, dalja e kryetarit të opozitës, gati-gati të krijoj përshtypje dhe për ne që pim televizion ditë për ditë, që ishte në tribun, që ka do kështë qënë spektakular në një drejtim, por base edhe auto-akuzuse nga vipamja procedurjale, por ishte zgjedhur me shumë inteligencë, duhet thënë. Unë duha që fillimisht të bëj ty një pyetje që më qonë të kjo protest, të cilat do protest, tani më nuk ka as një dyshim, ju brënda partis, por edhe mështetësi, simpatizatët e Partisë Demokratike, apo njerëzit pa parti, po që në një kuptim bëhen më opozitë në një moment caktuar tjetës, nuk ka më as një kuriozitet dhe mos njohje të asaj që ka ndodhur të paktën 6-7 vjetët e fundit në raport me një operacion për të shkatruar partin opozitare në Shqipëri, po? Po, unë besoj që protesta sot me, lidhur me pyetjen që sa vëm bërë, është një konfirmim i qartësimit të qytetarëve për këtë çështje. Sepse të paktën një pjesë e jona, një pjesë e mirë e jona, kemi qenë qartë që në momentet e para se çfarë po ndodhte. Qoftë me goditje ndaj Sali Berishës, qoftë me goditjet që jepeshin dhe Partisë Demokratike, sepse mbasi njerëzit kanë harruar ose ka marrë peshë më të madhe shpallja në ngrata e Berishës, po ne duhet kujtojmë që edhe para se të shpallej në ngrata Berisha, kur ishte Basha kryetari Partisë Demokratike, pra i riu, i ardhur nga perëndimi e tjera tjera që nuk kishte këto ngarkesat në thonjzat të Berishës, Partia Demokratike ka qenë gjithkohon në ngoditje nga të njëjtët faktor. Ajo që ndodhi me Berishën është pastaj, le të themi, finalizimi i një goditje të përqendruar për shkatrimin e opozitës, ku për fat keq, ndryshe nga çka kishte ndodhur deri në atë moment, u bë pjesë dhe ish kryetari dhe kryetari në atë moment i Partisë Demokratike Basha, pra, i cili si çu mor vesh më vonë, u mor peng në datë, pra për të marrë atë vendim nën shtatorit, sepse e kam thënë edhe tjetër në fakt. Në momentin kur Berisha u shpall don grata, un kam biseduar me të, kemi qenë zyrën e tij dhe i kam thënë: "Lul, kjo nuk është kundër së Berishës." Dhe ti e kupton shumë mirë, kjo është kundër teje. Ti je kryetari i Partisë Demokratike dhe kjo është goditje për Partinë Demokratike. Dhe e pranoi. Dhe fakti është që qëndrimi që mbajti në fillim, nëse ju kujtohet, ishte i njëjtë me atë që mbajtëm gjithë, edhe Sali Berisha. Tha, ne presim na jepni prova që pastaj të ndërmarrim aktin. Pa pritur në 9 shtator, pa i thënë as kujt, as mua që isha nën kryetare etj etj, mori atë vendim që mori dhe erdhi gjithë ajo rrjedh që më pas çoi në këto 2 vite andrallat, përçarjet e opozitës dhe gjithë këto konflikte që patëm deri në këtë moment. Sot, për fat mirë, kjo protestë, që të jemi sinqerë, do të kundërshtoj pak tek ajo që the. Unë vetë nuk e prisja kaq të madhe, ne ishim përqendruar për të arritur numrat e 7 korikut, protestës fundit që kemi bërë kombëtare, por kjo i te kaloj të gjithë parashikimet e onë. Dhe qëfar është më rëndësishme, qëfar vuar e sot unë, do t'jap dhe një detaj shumë interesant, pa nxjerë emra, sot kishte dalë Tirana në shesh, pa i hequr as një merit gjithë atyre që erdhën nga gjithë Shqipëria, sot ajo që mua më duk gjëja më pozitive, ishte që kishte dalë Tirana në shesh. Vetëm 2 metra para meje, ishte, unë e njofë personalisht, një ish drejtor i bashkisë së Rion Velis. Nuk e di, ishte me gjithë familja aty, nuk e di cilat janë arsyet që e kanë nxjerrë aty, me siguri e kanë hequr nga puna, por edhe këta njerëz ishin sot në protestë. Nëse nuk e kanë hequr, do ta heqin. Jam i bindur. Jo, kam përshtypjen do e kanë hequr se vështirë dilte, po mos ta kishin hequr. Përpara se të kthehemi për të bërë një lloj analize antropologjike të asaj që ka ndodhur, dhe në fakt më shumë ju referova një lloj mbingopje tani më të bullshitit të përgjithshëm në Shqipëri që do kishte bërë, që do kishte shkaktuar një reaksion të kësaj natyre. Nuk është jam shumë dakord me logjikën dhe ajo është normalja që the ti. Në qofë se shqiptarët nuk do reagonin, kjo do ishte anormalja. Por, duke ditur gjithë situatën, ka nikur mbi 1 milion shqiptarë ato, dhe janë 90% e tyre, janë, le t'i quajmë, kundërshtarë të këtij regjimi.
situata nuk është aq e thjeshtë, se vërtet nuk jemi në situatën e diktaturës si ajo e Enverit, por sot nuk të fusin burg për fjalën e gojës, po vijnë tatimet ke dyqanit, vjen policia. E pat ç'a ndodhi edhe mbas protestës, që besoj do ta diskutojmë po. Pra presioni dhe represioni është i pranishëm. Okay. Prandaj edhe unë nuk kemi sigurisht nuk e prisja një pjesëmarrje të tillë. I kthehemi pak asaj që po ndodh në Partinë Demokratike dhe në komisariatin e policisë. Fillimisht, pastaj vlas Elkjeri me ty, në lidhje të drejtpërdrejtë nga Partia Demokratike është kolegu im Ermal Rizaja, ku është Ermali? Më thuaj shkurt, çfarë dinamike post proteste ka tani në Partinë Demokratike? Janë aty, janë duke bërë ndonjë diskutim, janë shpërndar, po shkojnë në komisariat, janë duke bërë një analizë, çfarë po ndodh? Pas përfundimit të protestës e cila zgjati për rreth 2 orë në Selim Blu kanë mbritur shumica e deputetëve të opozitës. Në ambientet e Selis Blu ndodhet zoti Noka dhe zoti Bardhi për të diskutuar sa i takon vimësisë aksionit opozitar, pasi ditën e njëjtë ka seancë plenare dhe opozita do të vijojë sa i takon aksionit në parlament, ashtu siç kemi parë më herët, pra nuk përfundon këtu aksioni opozitar me përfundimin e kësaj proteste. Ka dhe koordinim sa i takon çështjes të shoqëruarve në komisariatet e Tiranës, ku po dërgohen përfaqësuesit ligjor të Selis Blu në bazë të informacioneve që atyre ju vinë, dhe avokatët dhe përfaqësuesit ligjor të Partisë Demokratike, pas konsultimeve me zotin Bardhi, zotin Noka dhe deputetët e tjerë të opozitës që ndodhen në ambientet e Selis Blu, po shpërndahen në komisariatet përkatëse për t'u ardhur në ndihmë të shoqëruarve pas protestës së ditës së sotme. Okay, faleminderit për këtë, faleminderit Ermali, sot ka qenë punë ngarkuar për ju. E vazhdojmë këtë logjikën e shkuarjes së deputetëve. Është një procedurë që është bërë zakonisht, ata kanë çuar dhe mbështetje juridike kur kanë ndodhur ngjarje të tilla që shoqërohen për natyrën e shoqërimit. Do të flasim pak minuta më vonë, por lidhem tani me kolegën time në komisariatin e policisë Bleona Sari, e cila do të jetë me një deputet të Partisë Demokratike ndoshta atje. Bleona, çfarë po ndodh në këtë sekond me, a kanë mbritur deputetët e Partisë Demokratike, janë mësuar emrat e atyre që janë brenda, dhe çfarë pritet të ndodh në minutat në vazhdim? Të përshëndes, ne ndodhemi të vendosur pranë komisariatit numër 1 në kryeqytet, aty ku vetëm pak minuta më herët në fakt zbritën 5 të shoqëruar, të paktën nga burimet që ne kemi në fakt bëhet fjalë edhe për një tjetër dhe shkon në 6 numri të shoqëruarve pra nga protesta, ndonse kjo e fundit ishte paqësore. Ka qenë të shumë në fakt numri i efektivëve të policisë, mbi 1100 efektiv në fakt janë paralajmëruar nga policia, cilët do të ishin të pranishëm, por nga burimet tona na u bën me dije se kanë qenë 450 të tjerë, të cilët kanë qenë në gatishmëri me styret dhe civila. Të shoqëruar në fakt kemi 5 persona, të paktën më tani bëhet fjalë për Marko Malian, Kindi Tolën, Mateo Sotën, Arsit Sulkon, Gesti Prifti dhe Devi Thana. Ata kanë zbritur në fakt vetëm pak minuta më përpara, rreth 20 minuta pra më herët në komisariatin numër 1, aty ku në fakt janë futur në dhomat e shoqërimit dhe po pritet që të kenë një deklaratë përpara oficerëve të policisë gjyqësore. Ndërkohë, pranë meje, ashtu siç në fakt ndodh gjithmonë, përfaqësues apo edhe deputetë të Partisë Demokratike patjetër kanë ardhur pranë komisariatit numër 1 për të interesuar dhe për të marrë vesh në fakt për çfarë janë shoqëruar, gjë e cila në fakt nuk është konstatuar ende dhe pse ne kemi kërkuar një shpjegim për tyre. Pranë meje në fakt ndodhet deputeti Sajmir Koreshi, i cili ka edhe do të jap edhe një prononcim sepse sapo kanë mbërritur pranë komisariatit numër 1. Zotë Koreshi, ju keni ardhur pranë komisariatit numër 1, për sa persona bëhet fjalë dhe cilët janë ata? Për 5 persona, emrat ju i thatë, janë 5 persona, janë 5 djem. 5 djem nga qyteti i Lushnjës, nga bashkia Lushnje. Të 5 djem janë të 5 student, një ndër ta studion Itali, janë, o asë kam pas lidhe fare se kemi qenë gjithë bashkë, lesë në momente që fjalimet, ata kemi qenë të fundi i dy kullave, nuk kanë absolutisht asë i loj lidhe me situatën, apo për që mund tjetë shoqeruar. Nuk kanë provokuar incidente. Absolutisht fare, janë të 5, për thëmë, quna që u janë universitet, janë quna që janë mere me biznes në zonë, janë quna absolutisht excellent,
Po tjetër që po, nuk kanë lidhje fare, kanë qenë prezencë afër meje në atë momentet që kanë qenë, ka pas në i shashka për këtë unë. Të marrësh dhunë shëmpes, që unëve sa është... Me të ndoni se janë dhunuar? Po sepse ka disa pamje filmike, në cilën nuk vërejt qartë nëse janë, është apo jo në një nga djemë që janë këtu, por... Ngelemi akoma në kuadër shumë shpejt për të folur, por ato pamjet filmike tregojnë që persona që janë marrë me dhunë. Unë shpresoj shumë që mos një nga këta djemt realist, pasi nuk e meritojnë një gjë të tillë, absolutisht, për atë që ka përfaqësuar, atë që janë, ata dhe familjet e tyre. Kanë qenë prezente të marrësh 500 që janë okay, për shpik, Bleona. Ti kapësh. E kuptova, e falenderoj shumë deputetin e Partisë Demokratike, falenderoj ty për punën e madhe, ne do të kemi informacione të vazhdueshme, e shkëpusim lidhjen me komisariatin e policisë. Elkjeri, dua të di natyrisht që kishte një emocion ndryshe sot, që në mënyrën se si u grumbulluan njerëzit, edhe televizionet e lidhura me pushtetin e pa një lloj shqetësimi përderisa pamjet ishin të orës 4, me një seriozitet shumë të madh që tregon ishin vet akuzuese në një sens. Po kjo puna e rrëmbimit me njerëz të veshur jo me uniform, çfarë dinamike kanë zakonisht? Çfarë ndodh sot për shembull? Kjo përgjithsisht është një praktikë normale që ndodh nëpër protesta dhe është praktikë policisë shtetit, por sot ishte krete pa justifikuar dhe më shumë lexohet si provokim. Ka ndodhur në rastin e protestave që kanë qenë protestat për Klodian Erashun, që kanë qenë protesta jashtëzakonisht shumë dinamike, kemi pasur rrëmbime të ngjashme të protestuesve të rinj nga policë pa uniformë, madje njëri prej tyre efektive të policisë kishte qenë edhe pjesë e sigurimit të shtetit, pra i mësuar me këtë metodë dhe i specializuar pavarësisht se ishte në moshë. Rrëmbime të ngjashme kemi parë në protestën për Teatrin Kombëtar. Por sot për fat keq nuk duhet të kishin ndodhur këto skena, pasi në protestë folën numra dhe nuk folën aktet e dhunës. Falë, njerëzit nuk ishin shkuar aty për koncert për duar të rokitur dhe disa molotova apo flagadanja janë gjëra krejt normale, por sot kërë e fjallë e kësaj protesti ishin numrat. Janë pikrisht të numra që u fokusuan edhe shumë media private pranë pushtetit për t'i sfumuar, por realitivisht pjesëmarrja ishte shumë e madhe, ne i kemi ndjekur dhe monitoruar pothuajse gjitha protestat dhe pa dyshim është ndër protestat më të mëdha të Partisë Demokratike, por ajo çfarë bën veçantë të protestë është konteksti në cilin po ndodh. Po thirret një protestë nga një forcë politike që aktualisht është në proces gjyqësor ose më saktë po i mbahet peng me anë të drejtësisë edhe vula. Është një forcë politike të cilët duan t'i diktojnë kryetarin, duan t'i diktojnë kreun e grupit parlamentar, de facto e kanë përjashtuar nga çdo institucion. Është një forcë politike më pak pushtet se kur. Nuk ka pasur Partia Demokratike përpos periudhës kur nuk hyrin zgjedhjet për bashki, po dhe aktualisht 6 bashki është një numër krejt i ulët për të justifikuar numrin e madh të pjesëmarrësve në protestë. Në kushtet kur strukturat e Partisë Demokratike kanë një organizim të organizuar për shkak të zhvillimeve dyvjeçare që kanë qenë shumë të rënda për Partinë Demokratike, por dhe për vendin, kjo pjesëmarrje është një lezues që shqiptarët po reagojnë. Pse po reagojnë? Paralelisht me këtë protestë është një detaj që nuk mund ta lëm pa përmendur, kryeministri Edi Rama ishte në Stamboll dhe lideri turk i kërkoi që të luftojë antarët e fetos në Shqipëri. Pra e kupton pse ku po shkon orientimi i shtetit shqiptar? Në Turqi dhe është hera dytë brenda pak javë, pasi edhe pak javë më parë ishte ministri i jashtëm turk që erdhi këtu në mes Tiranës dhe kërkoi që të arrestohen liderët e opozitës turke. Ato janë çështje brendshme Turqisë. Për mua më shqetëson vizionin që ka kryeministri jon për opozitën dhe për fat keq, nëse nuk dilet protestohet me këtë masivitet dhe nëse kjo nuk përkthehet më pas në mosbindje civile, ne mund të kemi fatin e ngjashëm me Turqinë. Por janë disa detaje që duhet të cekem. Vetëm para dy ditësh doli një raport shumë i rëndë. 54.000 nxënës më pak në 4 vite. Raporte që po dalin çdo ditë për drogën edhe për krimin, për fat keq janë raporte që kanë dalë nga Departamenti Amerikan i Shtetit dhe nga raportet e OKB-s për drogën edhe për krimin, nuk do jetë e largët dita që nëse shqiptarët nuk protestojnë si sot ose nuk bëjnë rezistencë si sot, kur Shqipëria të kthehet në një vend si Ekuadori apo vendet e Amerikës Latine që e kanë përjetuar të merren kur grupet kriminale marrin pushtetin në rrugë edhe marrin pushtetin në institucione. Prandaj nuk e justifikojnë këtë arrestim, se un kam parë drejtor policie që ka marrë një narkotrafikant droge nga Saranda dhe e ka sjell me makinën e drejtorit policisë Tiranë. Dhe është e pamundur që të arrestosh 5-6 djemë të ri të FRPD-s në këtë formë për 5-6 flakadan të hedhur, pasi nuk e dim nëse janë apo nuk janë të rinj që kanë hedhur flakadanën. Është një shproporcion jo i drejtë. Jo, më bëri përshtypje, përveç faktit që nga pipamja vizive, ti kur shef një njeri të forcave, qoftë edhe
pa uniform, që nuk e heq cigaren në atë proces i cili është vet i dhunshëm dhe i antipatik, mundet këto grupime të fshetat të policisë ose policia me uniform mund ta bëjnë ndalimin në një mënyrë më elegante apo është shumë t'ja kërkosh? Të paktën sot ne kemi pasur edhe policë që kanë qenë në uniforma policie por pa numër identifikimi, që është ka qenë një tjetër shkelje e rëndë, ka qenë në protestat e opozitës kur asokohemi ministri i brendshëm ka qenë zoti Lesha i Mosgaboj. Të thash, sjellja sot me policisë shtetit ishte më shumë provokim për protestuesit e tjerë se sa sjellja korrekte e policisë. Ne i mirëkuptojmë policët që janë pa uniformë, që janë të parandaluar. Shefi i ministrisë së brendshme në mënyrën se si sillet policia në momente të caktuara. Absolutisht që policia e shtetit varet nga ministria e brendshme dhe i jepen direktiva. Për fat keq ka raste kur jepen direktiva edhe për të provokuar, sikurse unë e shoh rastin e sotëm. Partia Demokratike dhe opozita ndërsisë, kemi se themi vetëm Partia Demokratike, ka bërë dhe protesta të tjera që kanë qenë ka patur dhe akte dhune më të rënda. Dhe rasti konkret i sotëm nuk justifikohen ato akte dhune, ato hedhje flakadanësh me këtë mënyrë arrestimi në kufin të rëmbimit, pra. Nuk e nderon as policinë e shtetit, pasi aty kishte me 10 policë me uniformë, me 10 policë të pajisur me gjitha pajimet e dur, dhe nuk kishte sepse 5-6 njerëz civil të maskuar si protestues të bënin ato lloj rëmbimesh. Është një akt shumë i rëndë që më shumë lexohet si provokim sesa punë policisë për mbarvajtjen e rendit apo qetësisë në protestë. Nuk kishte protesta ato akte që mund t'i përligjin këto lloj arrestimesh. Do kisha sugjeruar regjia që në një splitë në mënyrë të vazhdueshme të jenë pamjet e protestës. Janë shumë trënda, pamjet e protestës në përgjithësi. Të denja për vendet autokratike rasti konkret. Edi, dua të flas pak për ty me ty për këtë logjikën që kjo si protestë është vetëm një stacion. Shumë mirë që ka ndodhur. Tregoj që shoqëria është e shëndosh, protestat normalisht duhet shihen bile edhe nga të majtët, në momentin që nuk po jam me njëri pushtetin tash, në sensin kështu në mënyrë abrapte. Protesta ose për shembull siç thuaj dikur që le të flasi krasa se nuk vjen nga pushteti se vetë njeriu në spektakël. Adi nuk duhet të merrohet, të tronditet njeriu që ka gradient lirie në një vend. Kjo është në një kuptim është skandaloze, tregon që niveli i kërkesës demokracisë këtë vend ka një ulje të frikshme. Keni ju këtë? Tani më kjo është e pa diskutueshme, një dhe e dyta, paralel me këtë. Parlamenti është zgjuar, lufta për komisionet hetimore, ose për situatat e tjera skandaloze, prania e tepërt e forcave të gardës, e tjera tjera si këto, diskutimi çështjeve kryesore, votimet që kalojnë, le të themi, pra aksioni politik është kështu dhe kështu do të jetë, nuk mund të jetë ndryshe ose të psoj një lloj rënje. Jo, për rëndja s'bëhet fjalë, për kundrazit duhet soj ngritje, për shkallëzim. Pse e them këtë? Sepse do ju kujtoj me që përmendë parlamentin. Ne kemi kaq kohë që protestojmë parlament. Dhe sigurisht qëllimi është i qartë. Ne janë shkelur, jo ne janë shkelur, ne janë nequr, se dikur na shkeleshin. Tashi na janë nequr fare të drejtat kushtetuese të opozitës. Dhe se ka dhe media, gazetarë që thonë, po mirë, qa po fiton ju, që po, a keni rezultat? Në kjo është pytja më idiote, dhe ta t'i gjojnë. Rezultat kjetë, po t'kesh një nivel të lartë demokracia në vënd. Krishpa, a keni rezultat? Thot, pse kotë protestoni, pse nuk rini? Pra, si pas tyre, me që ne nuk kemi marrë një rezultat ashtu si që mendojnë ata, ne duhet rrim. Nërko që ndenja, dje që rezultati ka, zero. Mos reagimi, rezultatin e ka të qartë. Sigurisht, kur reagon, mundesh mos i fitosh drejtat në njëherë, po pa reaguar je i sigur që nuk fiton asgjë. Kështu që e kalojmë të pjesë. Po kujtoja diçka. Ne kemi kaq kohë që protestojmë parlament, e vetëm një ditë, kur të gjithë mediat nërkomtare dhe institucionet nërkomtare reaguan, ishte atë ditë kur mori flak parlamenti. Në fakt që një flak aksidentale, s'mori flak parlamenti, po mori flak një nga ato që kishim marrë ne me vete, se nuk ishte llogaritur si ç'duhet efekti i saj, dhe mori flak, dhe atë ditë reaguan gjithë mediat në botë dhe institucionet ndërkombëtare ju kthyen në ramës dhe i thanë kthej opozitës të drejtat kushtetuese për të kontrolluar qeverinë. Çfarë do të thotë kjo? Që edhe këta, unë jam nga ata që nuk pres që ne na i zgjidhin problemet tuaj të kurrë. Që ose ne nuk reagojmë vetë, askush nuk ka për të ardhur në e zhjith problemet. Por dhe ata reaguam pikërish kur ne
patëm një akt më të fort, le të themi, reagimi se sa ai normali. Kështu që për mua ne vetëm duhet ta përshkallëzojmë protestën tonë dhe as bëhet fjalë që ne tulim kokën apo të pajtohemi me këtë realitet ku kërkon na fus rama. Kjo është e padiskutueshme. Përndryshe, hajde të ikim në shtëpi edhe. Adem, është një detaj që doja të lidh pak me numrin e madh protestuesve dhe që normalisht edhe përfaqësuesit e opozitës i imponon që të jetë në qoftë lartësinë e këtyre protestuesve, por është një shifër në YouTube, syri televizion ka arritur mbi 57,000 ndjekës në Korale, që është një shifër jashtëzakonisht shumë e lartë mbi gjitha për një aktivitet, po flasim për një aktivitet politik. Që do donin faktikisht aty. Absolutisht që po, kjo është arsye sepse po, kjo është arsye sepse po theksoj se një shifër prej 57,000 në rrjetet sociale në YouTube është shifër shumë e lartë. Është zoti Basha, i cili nëse regjia ma tregon, do doja të ta shoh hapenin planin full që të kuptohet, duket që zoti Basha e ka ndjekur në YouTube këtë ngjarje. Besoj është qartësuar tash paktën për atë deklaratën që bëri para sa ditësh. Është në Facebook, po. Që tha këta nuk mbushin dot asnjë rrugicë. Besoj këtë e ka pasur qartë sot. E ka qartësuar paktën kokën e vet. Jo se nuk ka qenë i qartë, ka qenë shumë i qartë edhe përpara, po paktën mos dali më boll me meme. Duhet të përmend për të dy një element se kam nevojë për mendimin tuaj. Në fakt, përtej numrave në kanë qenë të mëdha këto protestat e opozitës. Madje brenda për brenda edhe ka patur dhe një lloj ngurimi se ato do të duhet ishin më të ashpra, më molotoviane, pa ata kanë qenë më të kujdesshme, sepse nuk i kanë dhënë në dorë qeverisë për ta përdorur nga pjesa propagandistike. Po Edi, partia hapsinore, partia madhe, partia e vërtet, që për momentin nuk e ka vullën, përveç protestës, përveç parlamentit, kur ka ndërmend ta bëj atë operacionin e famshëm, kur mund të patronazhohen patronazhistët? Si më thënë, një listë patronazhistët, vendosin nga një njeri këtyre njerëzve patronazhistëve për të kuptuar ku hanë, ku pinë, çfarë ndodh me ta, çfarë punë bëjnë. Duhet ketë një data, një bazë data, siç ka partia që qëndron në shtet, ashtu ta keni ju. Ose për shembull, skanimi i shpopullimit në mënyrë kapilare. Ja, lagje për lagje, mahall për mahall. Kush ka ikur, kush ka ngelur? Ai që ka ngelur, çfarë interesash ka? Është në punë, s'është në punë, e detyron shteti, se detyron shteti. Ose për shembull, që më shqetëson shumë, blerja potenciale që mund të psoj një familje ose një njeri, se nuk do vinë ke unë, po do shkojnë ke njerëz të tjerë që kanë halle ose normal, ose thjesht kanë ndërmend të blien xhanëm. Po bëhet një operacion i kësaj natyre për ta kuptuar Shqipërinë ashtu siç është? Unë sot kam postuar një thënie të Hadzef Plumit, i cili paga shumë me dy fjalë pa e cituar, thotë që nuk është faji vetëm i atij, i diktatorit, për atë që ndodhi, ai e ka për diktaturën e Hoxhës. Janë gjithë ta tjerët, rrotu, që kam bërë që të ndodhi ajo që ndodhi në Shqipëri. Me që përmend patronazhistët, unë shpesh e bëj këtë debat edhe me kolegët. Në fund fare, ne kemi përballë këto qenjet. Nuk ikën ramat i blej votat shtëpi në shtëpi. Ikin këta. Nuk është rama që ju bën presion direkt njerëzve. Janë këta. Edhe sot, i patata kriminal që morën njerëzit nga protesta, pa pas asnjë faje, se po të them një të vërtet. Kur në 12 vjet protesta, këta që rëmbejnë njerëz gjoja për të kapur fajtorët e atyre shashkave që jidhen, kur nuk kanë kapur realisht në një nga ata që ka bërë këto akte? Kur? Vetëm ajo është pjesë e terrorit që krijojnë këto njerëzit, që ja, ju mos guxoni se ne ju gjejmë dhe ne ju kapim, dhe ju kapim në këtë formë. Është thjesht pjesë e terrorit që duan të krijojnë tek pjesa tjetër e qytetarëve. Këto janë format e këtyre. Me këta përballemi ne. Rama është në Stamboll sot. Këta moshat kanë lënë aty për të marrë me ne. Dhe ne, nëse nuk ju përgjigjemi edhe këtyre, të gjithëve, nga patronazhisti i fundit deri tek këta, ne nuk kemi gjë. Ky është mendimi im. Nuk është se ka gjetur mirëkuptimin e të gjithëve, por për pjesën tjetër, ne më njëherë kishim vendosur që mbasi të shohim efektin e protestës sotme,
do të vendosim se me çfarë hapash tjerë do ecim. Po ajo që është e ndarë dhe vendosur është që do të fillojmë ringjalljen e strukturës Partisë Demokratike në të gjitha ato vende ku këto dy vjet praktikisht e kanë dëmtuar në përmasa të drastike. Domethënse mos them fjalë më të madhe. Po keri për ta mbyllur. Normalisht nuk jam antar partie për të kuptuar pjesën e patronazhizve dhe për ta sqaruar sikurse e sqaroi zoti Paloga, por ditë sjell një shembull shumë pozitiv nga mirëdita në raport me persona të cilat blinin vota në favor të majorancës. Kandidati i opozitës në atë zonë, zoti Melyshi, i cili vjen nga një familje e përsekutuar dhe ishte ndër kandidatët më të rinë moshë në zgjedhjet lokale, ndoqi një strategji të tillë që pas evidentimit të tyre u vendosi nga një eksponent Partisë Demokratike që do merri personalisht me ato në zonë. Ka pasur edhe raste të dhunës fizike dhe të përplasjeve shumë të rënda, por që normalisht nuk kanë gjetur hapësirë në media dhe për shkak të zhvillimeve dinamike që kishte ajo zgjedhje. Por tek shpopullimi kapilar desha ndalen pak pasi është një temë që e kam cekur shumë dhe kam folur shumë për atë. Ti lëviz shpesh për Kosovë dhe besoj që bën ndarjen me thik nga kthesa Kamzës deri në Morinë, për të kuptuar se në çfarë përmasësh drastike ka qenë shpopullimi. Verilindja e vendit, Shkodra, Lezhë, por edhe periferitë e Tiranës dhe Durrësit që kanë qenë zona potencialisht të tjahta, këtu kanë parasysh Kamzën, kanë parasysh Paskuqanin, kanë parasysh Bathorën, kanë parasysh zonën e Spitalës, zonën e Durrësit të Ri ose zona e Shkënetës, Isnjë dhe gjithë fshatrat nga Sukthi deri në Maminas janë prekur në mënyrë ekstreme nga fenomeni i eksodit. Dhe kjo ka ndodhur për disa arsye. E para ka qenë mungesa vëmendjes qeverisë në këtë zonë, qoftë në turizmin, qoftë në investimet për infrastrukturë. Shturp që sot e kësaj dite për shkuar nga Tirana në Shkodër duhen ende 2 orë gjysmë. Por duhet jemi korrekt, shpopullimi nuk ka ndasi politike. Shpopullimi ka prekur në mënyrë drastike çdo tref Shqipërisë, edhe ato që njihen si bastione të mëdha. Unë kam parasysh Gjirokastrën, kam parasysh Vlorën, po po themi edhe për Korçën dhe Fierin. Zonat periferike janë prekur në mënyrë drastike nga shpopullimi dhe mbi gjitha që është problemi më i rëndë që unë shikoj është eksodi i të rinjve, pra në këtë grup shpopullimi janë ato të rinj që krijojnë familje dhe lënë pasardhës. Edhe për fat keq e shoh shumë pesimiste për të ardhmen nëse dhe opozita e bashkuar me gjithë komponentët e saj nuk na jep një alternativë konkrete se si do ta ndalim këtë shpopullimin, si do kurohet si plag, si do t'i bindim ata të rinj që shumë prej tyre të gjenë mundësinë për të ardhur në Shqipëri. Për ta mbyllur Edi, me ty dua të më bësh një pra pyetje shumë e drejtë që bën Elkeri, kjo pyetje është një pyetje gjithandaj. Do bëjmë të kundërtën e asaj që po bën Rama sot. Përveç kësaj që është me të drejtën ultimative dhe shumë bindse, a mund të thuash ti mua për 1 minutë e gjys, interesant gati programatik, po thuaj i shkëputur gati kongresual, më duk fjalimi i zotit Berisha në këtë sens. Mendon që Berisha përfitoj edhe nga fakti që është i izoluar, nuk ka kontaktin me grupimet më dha njerëzish, por edhe situata sot është në gjanë si kur ka filluar sot përbalja në kuptimin konceptual të fjales. Mund të ledzohet edhe kështu? Jo, edhe unë e ledzohet kështu. Praktikisht, sot Berisha bëri, jo thjesht një nuk majtë thjesht një fjalë në një protest, në një miting proteste, por hapi fushatën elektorale në fakt, sepse shumica e fjalës ti që pjesë e një programi që do të ketë Partia Demokratike nesër në zgjedhje, pasi të jemi realizat sinqert, me njëherë ne duhet fillojmë përgatitjet edhe për zgjedhjet e 2025-ës. Sepse duam s'duam, në fund përballja aty do të jetë. Natyrisht. Duhet të eliminojmë gjithë këto probleme, faktin që Rama përdor çdo mjet për të manipuluar, për të bler, për të marrë zgjedhjet pra në mënyrë të padrejtë. Të gjitha duhet gjejmë zgjidhje për këto probleme, por sigurisht na duhet të bëjmë dhe pjesën të cilën e kemi në dorë, që ka të bëjë me organizimin e partisë dhe përgatitjen se si do të përballemi në zgjedhje me këtë realitet. Sepse e njohim realitetin tash, e dim se ç'ndodh në zgjedhje, duhet të gjejmë zgjedhjet për t'u përballur. Përndryshe, përsëritja e të njëjtit skenar që ne shkojmë aty, ai vjedh, blen dhe bën çfarë do, dhe ne në fund dalim denoncojmë vjedhjen dhe manipulimin, nuk ka më kuptim. Shqiptarët presin tjetër gjë nga ne. Unë ju falenderoj me gjithë zemër, Bushkolari Paloka, faleminderit shumë që erdhët në studio. Dashurë shikues, ne mbas pak minutash vjen Belind Kolliçi dhe Manjani, se duam ta